Përshëndetje. Një ushqimi të mirë në miqësi të mirë askush nuk i thot jo. Faleminderit që na ndiqni gjithmonë rubrikën për drek me mua. Kur produksioni vendosi që kjo treshe të përbëhej nga Alma Çupi, Fatma Haxhialiu dhe Jonida Sheu, për një moment mendova prap tre vajza duhet kishte edhe një djalë, po kur nuk më shkoi mendja që këto tre vajza do të krijonin një atmosferë të papar dhe do të mbanin barkun me dorë nga të qeshurat. Le të shikojmë një rikujtes të vogël çfarë ndodhi javën e kaluar ku Alma Çupi hapi garën. Të shohim se çfarë pikësh mori dhe se si u ndje ajo. Për pjatën e parë un jap 7 pikë. Për pjatën e parë, jeta e fundit, nga 10 pikë, unë do t'a vlerësoja me 7 pikë. Për pjatën e dytë, 8 pikë. Për pjatën e dytë, kunati, po me 7 pikë. Për pjatën e tretë, 9 pikë, se 10-a është vetëm për profesorin. Për pjatën e tretë, pabesia, 10 pikë. Ato i kanë parë gjërat aq me lup dhe nuk është mirë mes kolegëve. Megjithatë, do vi edhe mua radha dhe do marr një palë syze shumë të errta dhe do di se si do t'i gjykoj. E dyta në garë është Jonida Shehu. Ajo tashmë është një nën e përkushtuar dhe kur bëhesh nën prioritetet ndryshojnë. Le të shohim sa do i ketë influencuar asaj në gatim. Jam nga ata njerëzit që edhe dua shumë ushqimin, po ndonjëherë edhe haroj të ha. Domethënë më duhet kujtohem që duhet të ha mbasi kanë kaluar disa orë dhe e shoh veten pa energji. Dhe kjo më ndodh nga që harohem me punë, primare është ushqehet goca, bashorti im është gjithë ditën në punë edhe kur nuk blidhet gjithë familja në ato vakte tradicionale, ty të duket një çiksi absurde që të ulesh edhe të gatuash për veten edhe por kur kam mundësi e shijoj ushqimin dhe në përgjithësi jam njëri që njihem që nuk jam tek anjoz. Mund të ha çfarë lloj gjëje, qoftë edhe e re pa provuar përpara me shumë kënaqësi. Kujtimet më të rëndësishme të fëmijërisë time në lidhje me gatimin ka qenë periudha kur shkonim tek gjyshja, një gjyshe nga Përmeti, të dy prindrit e mi janë nga Përmeti dhe aty pastaj gatimi merrte të tjera për masa. Domethënë çdo gjë ishte një ritual i shenjtë. Përfshi mënyrën se si do gatuaj dhe përfshi mënyrën edhe se si do haj. Ato janë realisht kujtimet më të bukura dhe ndonjëherë ku ndjej ndonjëherë aromën e diçkaje që e kam provuar në atë kohë, rikthehem edhe një herë si në një film në atë kuzhinën e vogël të gjyshes time. Ajo është periudha më e rëndësishme. Mbaj mend, kam qenë një herë në kampet që bëheshin atëherë me fëmijët që kur na servirnin specat e mbushura, ne mundoheshim gjithmonë që specin të mos e hanim edhe të hanim orizin dhe nuk e di specin ta fshihnim disi. Këtë e kam pothuajse memorie fotografike. Mbaj mend që nuk po pëlqenin bamjet, gjella me presh absolutisht, po pjesën tjetër të gatimeve un kam qenë një fëmijë i mbar. Kam kuptuar me kalimin e kohës që duke gatuar shumë e rëndësishme në këtë proces është të fokusohesh vetëm tek gatimi, tek tenxheria, tek tigani, tek soba, tek pjata, tek receta dhe jo të bësh njëkohësisht shumë gjëra. Unë vazhdoj bëj akoma të njëjtin gabim. Ndërkohë që gjella është në zjarr, unë vazhdoj të hedh gjërat në koshin e mbeturinave, po të laj ndonjë gjë, të pastroj banakun, që të mos kem shumë punë më mbrapa, po kjo nuk është gjithmonë rezultative. Meqense kjo historia e emërtimeve është bërë një legjendë e madhe dhe ndonjëherë emrat nuk kanë dhe asnjë lidhje me pjatat realisht, të shikojmë a do të ndjeki të njëjtën linjë edhe Jonida dhe të shikojmë se sa do t'ja gjejnë Fatma dhe Alma këto emërtime. Pjata e parë quhet Kristal. Kristal, si emri i gocës që kam përshtypjen do jetë një ushqim pure, si kristal, një gjë që ja bën kristalit. Unë mendoj që nga emri bëhet një gjë pas gjë brenda. Kristal. Jo, unë mendoj që është një ushqim që ja bën kristalit edhe e ka përshtatur ndoshta për të rritur.
Pure, të thashë që pure do amë, filloj maroj pure. Në fakt janë dy pjata, edhe unë kam vendosur të emër sepse janë gatimet që zakonisht unë i bëj për vajzën time dhe përbërësit që janë kryesisht përbërës të recetave me të cilat unë gatuaj për to, janë gjërat të shëndetshme, kryesisht perima. Pjata e dytë quhet antirushi. Antirushi? Antirush? Po qërë është antirush? Antirush është rush për kanje, për është e sigur. Antirush. Më duke si një që nga rëmë. Që e kundur gjithë për rushit të jo në da. Po unë jam e rushit se në rush për e të vera. Nuk e di, unë disha se ty do protestoja, nuk do e haja anti-rushit. Do protestoj kur t'ja pikët. Nuk e di, nuk kam asë ide, seriosisht, anti-rush. Në fakt, pjata e dytë është në përbërjen kryesore ka qoftet edhe domate, por ka lidhje pak me sezonin e vjeljes së rushit. Është ajo periudha ku njerëzit velen shumë nga ëmbëlsia e rushit edhe zgjedhin diçka tjetër, pak më të aftët për të konsumuar. Pjata e tretë quhet ndërtimi. Ndërtimi. Ndërtimi mund të jetë nëse është një gjë kështu, që i herë... Jo, unë ndoj që ka filozofinë e jetës e Enidës, se Enida është në momente që po e ndërton jetën, gradualisht. Edhe ka shpikur ndo një pjatë shumë si me kate, ndërton, me zhurmë, do të këtë qikë zhurmë aty brënda, këtë qikë rrëvoj. Po, kam përshtypjen që është një gjë me peta, ose me kate, edhe unë e mendoj. Ose është me mishë të grirë. Shto mjëllë e shto ujë, kush e di që jetë bërë. Êshtë ëmbëlsirë, por mënyra se si gatuhet, muat pakten me jetë perceptimin si kur po ndërtoj një mur edhe s'kur janë tulla dhe laqë edhe tulla dhe laqë, ka që thjeshtë. Të paragjykosh një njeri ditë të gatuaj apo jo, është shumë e thjeshtë ose shumë e vështirë. Prandaj, fillon të gjykosh nga kur e shikon atë të bëj pazar, ku në sfar, Jonida. Pazari është shumë punë e vështirë dhe këtë e thot një njeri që e kalon në kurizë për ditë. Unë bëj pazaret në shpi, se nuk janë vetëm pazaret për të gëtuar, po shpia ka shumë nevoja dhe është një nga punët më të vështira. Kryesisht unë pazarin e bëj gjithmonë vetëm, po vajte në pazar me njeri është e sigur që do të devijoj nga gjërat që ti do të bësh, do të marr ikonja, po shofë 2 sekonda këtu do të, dhe nërko do futet aty do shofi, mund të blej diçka e tjerë e tjerë. Pazari bëhet shkëllqyshëm vetëm. Pazari që bëj unë dhe pazari që bëm bashkëshorti im janë katërcifërisht të kundërt, në qofë se të mijat janë fruta, perime, shumë pak gjërat paketuarat, tijat janë vetëm vazo kavanoza dhe këto shtresat e proshutës edhe të salamrave. Kemi një konflikt shumë të madhë për këtë gjë, nuk ja kam dalë dot akoma të fitoj në këtë pikë, po unë nuk dorëzohen. Gjë e parë që do bëjmë është do bëjmë një parje, ose në qofë se do flasim me terminologji sulmi, një krefje të mirë të zonës, se nuk i dihet, në njerë mund të ndroj dhe mëndja, shef diçka që së të shkuar në mëndja që mund të duhet. E gjeta, këto janë biskotat perfekte, edhe janë deshpar, cilësi shumë e mirë.
edhe gjalpi dëshparit, po marr këtë pakun e madhe, po bëhem kështu. Manjake. Përveç se që ka dhe produkt që na bën pjesë të shorteo, do plasi lufta me Almën. Parmigiano Reggiano, është perfekt. Mishi është një nga përbërësit kryesorë të pjatës kryesorë, apo të pjatës e dytë, kështu që unë do ndalim pak gjatë këtu tek mishi, se e para duhet marrë një mish viçi të freskët, pa mërë që do marrë mish të grirë, preferoj që goca të më ndihmoj edhe të grim këtu. Edhe më vjen mirë që pash ato tabelën aty që është me certifikim HACCP, duke që është një produkt i freskët edhe i garantuar. Kështu që jemi të sigurt për mishin edhe besoj edhe shija do të jetë perfekte. 1 kg besoj është okay për mua. Faleminderit. Tani që po t'i morëm, filloj me hudra, se ato që dojthon që dojthon fjalet, nuk po them të këqija, po jo të mira, po ama unë e kam hudrën në dorë. Kështu që Fatma bëhet gati, se sot me burin do ketë probleme. Le shprydhet. Gjeta salsën, në fakt nuk është salsë, mua do më duhet domate të konservuara që janë të plota. Dhe shpar, kjo duhet jetë perfekte. Sa shumë mjaltra. Mjalt gështenje. Të gjitha llojet e mjaltrave. Më duket se e gjeta. Mbaruam. Pjesa e parë, pjesa e pazarit, sa po mbaroj. E të mendoj që kjo nuk është pjesa më e vështirë. Kemi akoma shumë punë për para dhe realisht nuk keni para zgjë akoma. Arditi me mesazhet promocionale, ndërkohë që ne shkojmë në shtëpi edhe të fillojmë gatimin. Jemi afruar edhe shtëpisë Jonidës, kjo është dreka e dytë për këtë treshen vajzash, të shohim më njëherë se sa e preokupuar, sa e emocionuar dhe sa e gatshme është Jonida të na presi. Alo, java, shumë shpejt. Mi shika? Mirë se erda. Por ha, u shqip të mirë ka kemë shumë shpejt. Po të prejt ka ardhë të procesin hudrës. Te hudra janë. Edhe po të prejt që të më ndimosht një atë shumë dorë. Se realisht të duaj një ndim. Ashtu, o? Po. Po, unë nuk kam ardhë për ndim, unë kam ardhë për drejt. Po për një mendim. O, sa bukur këtu.
Hajde Brenda, të thash që jam te procesi hudrës, edhe po mundohem të bëj brumin e qofte edhe. A do të bësh qofte? Do të bësh qofte, po do t'i bëj në furrë, po. A sa mirë. Kemi mishin këtu Blerina, qepën, galetën edhe vezët si kemi hedhur akoma. Imagjino do të si mund të ishte gatimi pa qep dhe hudhër? E di si mund të ishte gatimi pa qep dhe pa hudhër, kur provoja në fillim supat e gocës, pa bërë një vjeç, pa krip, në me thënë maksimumi pak parmigiano sipër, edhe ca miksime, perimesh, të cilat do më ndo njerë duke shumë... Tuaje, të shpifura! Të shpifura! Shumë të ëmbla, ashtu do ishte gatimi. Pa qep dhe hudhër. Guzhina pa qep dhe pa hudhër. Të vetë të provoj njërë dorën asa jonidës. Ndërsa unë jam shumë e mërzitur për ato pikët që më kështë edhe në ti. Se që ishte një shtatë. Një shtatë. Shtatë nuk kam marrë asë njerë. E shikon? Do më mbash më në jetë se unë të kam dërë shtatë. Dërë shtatë ajo të e pa. Doja që kjo njohja jonë, e kjo përësisht të kishte një gjë që të bëj për herë të parë. Jo, jo, që ty të bëj për herë të parë. Dhe pas kam gjetur, kam rëmë pikë. Po vdes për të ngrënë, kam që dje pa ngrënë që të ruaj stomakun. E ke bërë kështu si në dasëm? Se kam përshime që do ketë ushqime të rënda. Të rënda? Po, nuk e di pse e kam të parandjenjë. Ti thuaj, inshallah janë ushqime për të rritur se mund të përfundojmë dhe me pure bebesh. Po, më gafi gafi. Po, diskutoni për pure në bebeve. E dëm. E dhe se gjitha. Keni ndarë mëndje? E që do rini për ngrë? Kemi dy të për ngrë. Unë po, zi po për esit. Alma, unë hëngra më për para, i mora masa. Alma do të dopsoj, që gjemi në vejbë. Me të kam përshme një ti sot, i ke për gatime taj shtronda sa... Së kam për fara. Së kam për fara. I kam rënë shtronda. I kam rënë shtronda. Verë ka. Verë ka. Verë ka. A, okej, ajo duhet. Verë ka. Verina. Kami, Alma. Si e. Shukër e si do të shohë. E, po të ashi, unë mësuam. Duhet të praktikojmë. Qa bëni? Si e? Si kalove? Shtu në distancë. Erdën gocat, erdën. Erdëm, erdëm. Kemi bërë gjërat gati. E, po si nga kape gafil duke thënë fjallë... Fjallë. Para se t'i hynim. Ta kapi dyrë në një moment. Fjallët për para janë okej. Fjallët mbrapa pastaj. Si do mos numërë. E vërtet është. Aty. Mirë jeni? Mirë, falim dyrë. Jeni gati për të ngrënë? Gati! Jeni ardhë në pozitivitet? Shumë. Edhe me kuriozitet shumë të madhë. Në regull. Së do mos për rushin. Anti-rushin. Anti-rushin. Se rushin do ishte mirë. Dhe finoj me salatën. Të ndimoj unë apo do t'ju të regoj? Jo, s'ka gjë se ndimoj me vetë. Ri, ullu për qefin tëmë.
E po, mirë se na erdhët. Mirë se të gjetëm. Mirë se gjetëm. Që të dashëm të melit. Që të pak. Gëzuar. Në desën të kujt? Të melit. Se e bëra pak si të tohëm. Tërse të histori, po s'kemi... Po jo, Alma nuk do të martohen. Në kohët moderne nuk fillohet ushqimi pa bërë një bumerang ose një selfie. Okej, okay? Kështu që përpara se të fillojmë zyrtarisht drekën. Drejtohemi pak. Po. Shpatulla drejt në poshtë. Me bumerang ne duhet bëjmë një lëvizje. Me bumerang mund të bëjmë një gëzuar për shembull. Ah, okay. Hajde. Bëra ti gjithë Fatma janë ca goca që nuk i thënë. Një, dy, tre. Jo, i bëri buzët, nuk quhet. Të njëjtë. I bëri, domosdoshmë e nxjerr në Instagram. Po, Alma, jam shumë kurioze, si flirton ti? Si flirtoj unë, ma? Je ka që drejt për drejt me meshkujt? Ua, më shumë bile. Që do me thënë më shumë? Si reagojnë ata? Po, meshkujt për ne janë për të filtruar. Për të filtruar janë ata? Po si i filtron ti është më bende? Si i filtroj? E ndrojt filtri shumë shumë. Do, ke... Po shikoj që nuk e pasur sukses kohë të fundit, do metodën. E pra me, ka bëjur dorën nga ajo është keq fare. Do ta ndash nga burri tani atë. Lëre të bën ajo, shumë keq. Filtrimi është me sy, me lëvizjet e trupit. Po si e lëviz trupin? Duhet të mësosh tango. Ah, do me thënë ti filtron? Jo, unë i filtroj. Ajo, filton dhe filtron një kosisht. Po pra, dy procese një. Filton dhe pasta i filtron, ndërkohë që kërcen tango. Është shumë e rëndësishme të ruash feminilitetin. Sepse në punën tonë, ti e di shumë mirë, se kemi të bëjmë gjithkohon me lëllë njerëzish. Do njerë do ngrem dhe stativin, se që do. Do njerë do edhe do përtasësh, edhe do ullërasësh, këshu që prandaj është mirë me është me artë. Do në shumë e kanë zgjidhur. Merresh me tango. Sa po ndaje me burrat e veriut duke pirë raki, një tango edhe kthehe prapë ka, Alba. Vazhdoj me klas. Ha po, gëzuar. Gëzuar për filtrimin dhe për burrat e veriut apo për tangon? Për të dyja. Për të dyja. Janë në harmoni perfekte. Flasim pak për këtë punën e zakoneve shqiptare. Cilat janë ato për shumë zakonet më që i gjeni kështu më kjo historia që rast nëse është traumatike për që ja vlen. Si na thonë ai zakon të çuditshëm? Për cilat zakon apo të fjalë? Për ta zakonet e tavolinës apo? Jo, zakonet në përgjithësi. Në jetës në Shqipëri. Tani zakoni më të më shumë është pjesa e martesës. Që shoqyr zoti nuk përdoret më. Pa jo çafit. Po. E gjyris. E pra. Veriu uja kalon dhe jogut pra shumë. E pra. Pastaj pjesa tjetër janë të tolerueshme. Për mendimin tim, kjo e qirasjes dhe nikoqirdhëkut është traumatike për vajzat në mosh adoleshente, se kur rritesh i ke mësuar gjërat. Pjesën tjetër zakoneve se ka problem. Po kjo se shiç traumatike, po ajo për shembull që duhet i lash këmbët vjerrit ose e pra se ne kemi e kisha harruar, e kisha harruar kur vin me sa ke në shtëpi që je me një ibrik me ujë. Ku bëhet kjo? Nuk e di. S'ka ibrik më. Tani nuk bëhet më, po zonat më fanatike që kam parë nga udhimet është zona e Dibrës. Më fanatike, po janë disa fshatra në Dibër që gratë nuk lejohen të shërbejnë burrave. Po, akoma edhe sot, domethënë gruaja vjen deri tek dera, një nga burrat e shtëpisë u merr pjatat dhe u servir pastaj në tavolinë. Nuk lejohen. Në këto zona të thella si të shohin ty? Në fakt un kam parë që ata janë shumë mikpritsa, dhe pavarësisht se brenda familjes kanë ato zakonet, që pra, tablerina... Pra, është një gjë, po... Prit, mua më kanë vënë odën e burrave. Unë kam qenë gjithmonë në odën e burrave. Do me thënë odën ku gratë nuk futen... Se e gazetarja, se e televizorja... Pra, ata ditë i tjapi në se cilit personaj vëndin që i takon. E pra, e, po në momentin që do jesh pas të jetë... Dhe si në një ana e martuar... O, ajo është pytja parë. Të pyesi. Kjo është pytja që me zi e pres. Si rangon? Si rangon? Në veri them gjithë monja me martuar që ta ngullat mua bet dhe pastaj do thonë ju si zgjutim. Okej. Jo pse u ndave, jo që shëndave. Po gjithmonë, jo vetëm në veri, në gjithë Shqipërinë pyetja e parë që i bëhet një femër është a je martuar dhe a ke fëmijë? Edhe sa vjet që je? Kjo është e tmerrshme. Po. Domethënë nuk heqin dorë nga ato tre pyetje.
Edhe sa ke rrobë. Po edhe për rrobën kam pyetur. Po, ne kemi. Sa pyetja e tretë. Sa vjeç je? Je martuar? Nga ke fëmijë? Sa ke rrobë? Të janë 4 pyetje të bazë. Në çdo ne jemi në rregull në gjitha zonat e Shqipërisë. Nuk kam probleme me rrogën për momentin, po. Po gjithmonë një gjë do ngelet më. E pra. Më mirë të rroga se sa të burri. Po të vija unë ndonjë nga këto udhëtimet e tua për shembull. Ti do i trëmbje. Do i trëmbje? E di në përgjithësi mua më trëmben. Nuk e di pse. E di pse, sepse ti përvecej shumë i gjatë. Ti vesh edhe taka për këtë akoma edhe më gjatësi vetes. Ti duhet të gabime të pafalsh. Po mirë me ata, a janë 2 metra mi motor, tani po trëmba dhe martësorët në djallë vaftë kjo punë, pra. Po nëse, gjithë problemi në veri e ditë cili është, se vajza që shkojnë nga qyteti, shkojnë me taka. I thonë mi me tja bashkë, unë të vetë në majtë, do i kënë majtë majtët me taka, dhe ti tash, unë s'jam nga të loj pjeshka. Më ka thonë që në korat, kanë shkuar... Dhe që kemi parë dërë tani nuk i dhije. Dhe jemi përgjërive, por si vesh ataka dhe përgjërive, ku ti vesh ti jetë? Dhe nisën nga Tirana me taka, por ty burë në malë. Dhe Guida gjëtëru i kalon të lokali fshatit, se me përse do i marë në malë me taka. Ajo nuk është se vjenë seriosisht për në malë, të thash, bën një selfie, bën një check-in edhe kaq Guida, hello. Kush ka nervat ngjitur deri në malë sipër ajo, të shtrohet këmbë kryq. Të jetën gjë pash nëpërmjet xhate për mjetit ose do të çfarë marr atje. Atje kam parë film me minus 18. Si ato filmat? Doni pak verë? Pa. Apo keni? Që ishte kjo? Në ligjat e përmjetit, ishin ardhur vajza nga Tirana me tanga. Me tanga? Si? Tani ligjat e përmjetit e naturale. Erdhën me tanga, bënë edhe ca selfie, vetëm sa lagën pa këmbët, po dolën. Po. Tani problemi ishte tek selfie, tek tangat, apo te lagja këmbëve dhe te mos. Vetëm që ishte bënë një foto seksi në ligjat e përmetit. Po, ku ka mosha mesatare 65. Po mirë, ajo është. Atë mund ta konsiderosh atrakcion turistik për shembull. E shikoj një tjetër dhe thotë që që ka mirë tutaj ligja, do të ritet aktiviteti i ligjave të përmetit. Sa njerëz shkojnë në ligjat e përmetit se do shohin ato gjëra tonda. Pikërisht pra. Në fakt të shnitur, nuk diskutohet. Është një PR shumë i mirë. Por ato shkojnë jo për ligjat e përmetit. Jo, po të them që akoma nuk është. Edhe duke i mbushur mendjen gruas, pa hajde mi gruas na dhëmbi këto kocka, vemi një të ligjat. Akoma Në të kriju romantizma. A dhe gëzuar për ligjat e përmetit. A gëzuar. Pjata e parë ishte një pjatë e shëndetshme, ashtu siç e kisha parashikuar një lloj pureje, më pëlqeu, por kishte më shumë kungull se ç'duhet dhe vinte pak si shumë me ëmbël dhe në shijet e mia supa që ëmbël nuk është se më rri. Pjata e parë që kishte dhe emrin Kristal, më shijoi, ishte përgatitur me shumë dashuri, aq më tepër që kishte dhe emrin e vajzës së Leonidës. Ishte një supë e lehtë me kungull fix për dietën time. Pjata e parë, supa me kungull, patate të ëmbël dhe ginger, ishte një nga ato pjatat e mia shumë të preferuara, sepse përveç se ishte shumë e shëndetshme, ishte shumë e thjeshtë dhe mbi të gjitha unë preferoj shumë pjatat që janë për të gjithë familjen, bëjnë mirë dhe për fëmijë dhe për të rritur. Një pyetje kisha unë, edhe pse e diskutuam që mosha nuk tregohet, po kështu në përgjithësi, me rrumbullakosje. Me rrumbullakosje. Pse thuhet që jeta fillon pas të 40-ave. Ma dje tani ka dalë edhe 40 is the new 20, do më thënë 40-a është 20-vjetori, po, 20-vjetori i ri. Jo, ajo varet se kur e bën fëmiu. Me vërtet? Nëse ti bën një fëmi 40 vjeç, normal që jeta nuk fillon të 40-ave. Jeta fillon edhe vëshirësohet në të 40-at. Kur e bën fëmi në moshë të re, dhe ti e rrit fëmijën, siç e kam rritur unë, tani unë jam në moshën e të 20-ave. Kam kotën e re një nga para. Në ti edhe njërë nga parë, dhe filmi, sepse vajza është zonja vetës tani. Vajza është zonja vetës, është e pavarur nga unë, jeton më vete. Të me thonë unë, kur të më bëhet vajza, sa është vajza jote alma tani? 19. 19? Pa. Shusha, unë do të filloj jetë 60 vjeqë. E të mesh. Të me thonë, nuk të është ka bërë fëmi u vonë? Ja. Kanë që kushin mua më duket që ato qoftët të pazari ri nuk është se kanë një ndryshim. Tani nuk e kuptoj pse është quajtur. Nëse ti ke ardhmë tendencë. Opa. Po po ajo është qoftë të parë çfarë thuash. Ca qep, ca domate, edhe pak vezë. Vezë. Gjas, vezë. Gjas apo vezësh? Ardhmë me skema, nuk ardhmë me skema. Ushë. Nëse domate pa ti antirushi? Shumë mirë.
Nuk më pëlqeu. Nuk shumë do mos isha. Nuk e prisja aty Alma me gjithë atë s'ka problem. Po mos isha në ekran, do isha futur me çapa tash, duke ngjyrë se un gor ta buk me duar. Ke buka ka mbledhur. Mm-hmm. Aty pas pallatit. Dua ta ngjyrej. Tani thjesht me antirrushi. Po pse antirrush për ha? Kjo ja ka dhënë edhe rrushit aq mirë që nga. Rrushja ime. Mhm. Një përmetar kështu tradicionale. Gjithmonë në verë, kur mbledheshim tek dyshja ime, çdo 3-4 ditë, bënte një gjell me domate dhe me qep. Kjo quhej gjell vreshti, sepse në periudhën që njerëzit mblidhnin vreshtat apo rrushin, Alma nuk e di ti, domethënë mund ta fiksosh atë pyes është vërtet ose është nëse gjyshja më ka thënë të vërtetën. Ka mbledhur rrushun. Sa dokumentare kanë bërë për rrushin. Njerëzit veleshin kaq shumë nga ëmbëlsia e rrushit, sepse me orë të tëra, okay, fut një kokër këtu, një kokër atje, sa më pas donin të hanin vetëm diçka të thartë. Domethënë që kishte pak aftësi. Aftësi dhe kjo gjella ishte domate, shumë domate, pak qep dhe pak, domethënë shumë pak mish. Dhe e gjithë shija e gjellës është e afët. Dhe në mos gjellë vreshti, ne vendosëm që me frikën se mos hapim më dinte këtë histori, ta maskonim pak, thoshim ja, anti rushi. Ja, kur hani shumë rush, o rushi do të bëjë këtë gjë. Më brapa, kjo gjella balancon gjithçka. Një në rregull me shpjegimin? Jo, unë rushin nuk e përzej me gatimin. Mua asaj kujtoj rushin, më kujtoj vetëm gota e verës. Përveç gota e verës. A, okej, se për një vëmë bë. Nuk mund të kujtoj rushin dhe qofta. Dhe gjitha të, është një gjetje shumë e bukur. Në vënd të mishit të vichit, në me thënë unë përdora qofte me mish vichit. Kuptar. Mua mi da, kam një orë që rri këtu në këtë tavolin dhe vetëm zhurmë të gjoj. Kë kjo shpje jote? Me ka fjallin për këtë trapani që është gjithko... Po, nuk pushon gjithko. Kemi këpëshion pak pa qef. Po të është po të shpje po të pse ati të sigur jeton në Paris? Gjatë të vërë Shqipëri jetën? Po, palati im kam bërgoj se ndëtuaj që nuk të gjashtë. Edhe? Nuk rikonstruktohet? Shtëpia? Ajma shifi janë në pozitive gjërave. Nuk cishme që njërzit kanë qef të bëjnë mund dhe të merë me punë. Po, të dërtojnë. Nuk është shumë keqe. Është romantike. Shumë kërë. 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 Varet, është stabilizuar. Mos e mbaron ky zotria. Ka dhe ai një moment që lodhet. E ka dhe ai një moment që lodhet. Dhe ku lodhet dhe unisha shkon. Ne nuk themi shqyr që mbaron, ne themi shkreti sa është lodhur sot. Ne kam pushtyr shqyr po pushon. Kur mbaron ai ju shkoni dhe se tani jeni mësuar i bie dersi thua të lutem, a mund ta fillosh prapë se s'po na zë gjumi? Jo, jo, këtë nuk e bëjmë, nuk e provokojmë tjetrin se ai mund të jetë edhe tip se dërli. Ti ke para të atë burrin atë që i bën atë grrrrë. Ti tani çfarë halli ke? Ku do të dalësh? Jo, më kot. Unë nuk shoh. Po do të dalë zgjidhje. Shoh burrat e pallatit, mjaftoj me zhurmën që bëjnë ata. O, bëjsh shumë groze tash kur ajo. Do zhurma duhet të fuqishë malma. Do mbarojmë drekun në gjithë mesin e pranë. Do të kafe ka ide. Gjaxhi, pas ke parë që është gjaxhi. Po tani gjaxhi po i them, po dua... Gjaxhi nuk e ka zhurmën ka shtë. Mendoj se duhet të kemosh 3 vjet të përgjithë. Edhe mendoj që duhet të jetë një djalë me kanë atyre të zë. Në djersën aty tek pjesa e shpinës. Aha, muskuj. Vdi që blerina, të zdi ke gjithë ke pjatat e gjithë. Jo, më vjen... Më i vërtet, që mu shë ka jetin? Më vjen duke, dhe me thëmë, e ke përshkrimi ka ishme patos, se... A i nuk është komëshu se unë komëshu në njo? Po komëshu se është një që... Komëshu është një burë normal shqiptar, po këtë betet punëtori që ka rekrutuar. Atere, si është burë normal shqiptar? Wow, kjo është pytje. Unë po këtoj pako edhe kjo është mua be, pesoj unë, që përët në ambëllësirë. Pjata e dytë ishte shumë e shishme. Unë nuk para i kam qef qoftë ose mishin e kuq nuk e konsumoj, por e hëngra deri në fund sepse ishte bërë një muah si rrush. Pjata e dytë antirrushi nuk më pëlqeu, me thënë drejtën. Më duk shumë e rëndë, kishte shumë yndyrë. Ishte një pjatë që unë edhe nuk e konsumova, vetëm se e provova. Më shumë më pëlqeu ajo pjesa e domateve, ndërsa pjesa e qofteve ishte pashije, nuk ishte erza, nuk e di kishte diçka që i mungon të. Gatimi i mishit të kuq në atë formë si që gatoj Jonida është një nga mënyrat më të mira që ajt mos jetë as pak i dëmshëm për kundrazit jetë dhe shumë shëndetshëm, sepse gjithçka që ne i kemi frikë mishit të kuq ja u neutralizojnë erzat që përdoren të këtë si që shkudra dhe qepa, po dhe domatja dhe qepa që shtojnë në salcë Jonida. Një pjatë e shkëlqyer shumë e shishme.
ndërtimi, ëh? Erdhi ndërtimi. Nga ndërtimi është ndërtimi është nga çfarëdo lloj zone punëtore e Shqipërisë. Okej. Okay. Mos e ka burrë. Nuk që ka, nuk që ka një burrë normal. Mos e ka burrë. Kemi të po flisim për këtë lart. Dale, se po e marr pak më këtej. Për këtë lart, ha? Lirina, ma jep pjatën që të filloj. Uaj, shikon që e gjeta të thash shtrollaçe shtrotulla, ashtu që ka me vërtet ndërtim. Si e gjeta, si e gjeta ti që ndërtimi që e ka shtrollaçe. I thash, është një gjose me peta, ose me kate tha Alma. Bëjnë të mbërësira të shëndoshe. Jo, mi Alma qëne. Janë legenda. Mos i të gjë. Janë legenda. Lina, ka ta njërës që mbajnë në një këshu shenjtë në fotografi në celular këshu për fatë. Që mos të shëndoshe. Unë foto në dëndë këtë fotografi. Sa tani që bërë nuk ka këto. Këtë e pas e bërë shumë të mirë. Oh. 5 pikë do të të japë. Rofsh. Ke merituar. Me që po marrë unë për sipër dhe me që thash që këtë bisedë ta vazhdoj me ëmbëlsirën, si është burri normal shqiptar? Mm. Në që bëjt bisht të saj të pytit të lejë. Po pra, pra, ndaj thash... Ka vënd me një për që të bëjmë pak filozofi, koncepti normales dhe anormales është relativ. Burrat shqiptar nuk ditë komunikojnë. Po. Dhe atë e tregoj se do mos kur janë makinë se vetëm i bihen. Fatma! Maskilist patriarkal. Arrogant dhe mbel. Jepi. Jepi ti e hollandezit. Shumë e mirë. Ue, që atratëria burra! Do të vazhdojmë në rëtëm. Inteligent, i dashur, dhe dashur. Dja një shirë, busë të obika. Tolerant. Unë them që burrat shqiptar nuk din bënë as dashurinë. Po, po, po. Këtë se di këtë stanë. Qasë që kini nga përvoja? Nuk jo, jo, unë s'di ta them këtë, sepse... Mos o që bise dhe në këto drejtime? Pse? Për është karakteristika, mos bëj për këtë. A të fillon një dhe? Jo, kjo ka të drejt. A ty është heqa e stresit, fillimi një ditë të re. Ka të drejt të kjo gjë, por... Nuk ka që me mirë, nuk din, okej, s'din. Nuk janë shumë sofistikuar. Je dakord. Unë mendoj që burrat normal. Sot bashkëkordi e hollandezit për këtë çështje. Burrat normal shqiptar gjëra vetëm për vetë. Kjo ka eksperiencë po fjalë. Po të për vetë. Po. Kanë thonë vogël të ritur. Jo, ne të Hollandës jemi kështu, nuk prononcohemi. Unë jam çështje private këto gjëra. I kemi pa Po mi pse ju urren ju të martuarat kaq shumë me burrat shqiptarë, pse jeni martuar me shqiptarë? Absolutisht jo. Vetë të flas unë keq. Ne folëm për burrat normal shqiptar. Nuk ka si burrat shqiptar. Burrat tan janë anormal, janë mbi normal. Se ku në të lirë rrugë. Ja, kanë qenë me tendenca normaliteti derisa na njohën. Na njohën ne. Ju i flatuar. Morën tjetër formë, ishin tjetër ajër rumin e kishin, por ai përpunuam. Apo buri i Blerinës ajër hollandez. Madje buri i Blerina po rregullon edhe Hollandën aty. Ajër europian të miksuar. Të miksuar. Po. Ai jemi është pa ajër me me oksigjen. Ti kështë kështë nga Kosova. Nga Kosova. Nga cili vëndi Kosovës? Nga Suareka. Suareka. Po. Mu ti ke pyetur për burrin tëm se mos është i martuar në Suareke, nuk e di. Tu sa të goja ti jeti martuar në Zvicër të ketë letra të pak të Suareke. E kref Suarekën fatma. Brëta ditës në Zvicër pa. Ti ka emrin peshkëshërt për parim. Mos ja thuaj se do fillojnë kontrollin këto deri javës tjetër, do të vinë për parim. Ai do të cilin listën. Mos na merr për tërës të bisedën. Jo, hajde. Ai është shumë Ju gëzuar unë më verë me pikë shofundi më një pikë Ajde gëzuar Këtë për pikën atërës për edhe për burat shqiptar Sepse thamë që thamë këtu po Nuk janë dhe ashtë të këshinjë Pa Nuk janë të këshinjë Jo, jo Kur s'ke gjë tjetër atë të thuash Ju kuptoj me modra, ju kuptoj Ua kuptoj Ali E piu me funda jo, po keq A i me fundin Moj mbaroj veja. Vera pas ka veja. Po jo një datë në apërsh vera po jo.
Se po në flasin për burra vetëm për të pirë dua. Por fat mirë kemi një shishe verë se kam marrë shishe tjetër. Do hapim shishe tjetër ne tani. Atëre ne do hapim një shishe tjetër, po t'ju themi çunave, jeni të lirë të vazhdoni, ne kemi dhe një shishe verë tjetër për të pirë. Do jemi. Unë të trudafili kam më. Tani fillon. Tani do fillosh me verë, nuk kemi atë vit. Okej. Tani do të çojmë në suarek në ty. Unë jam shumë fan se ëmbëlsirave, i dua shumë, i ha shumë, po ndërtimi, siç kishte Emrin, ashtu kishte edhe pamjen, edhe shija llaçën tua. Mua nuk më pëlqejnë ndërtimet, ndaj për pjatën e tretë që ishte, kishte edhe këtë emër, mund të them që ishte shumë e rëndë, jo fine, kishte shumë sheqer, dhe aq më tepër ato biskotat. Unë kam qërë moshën që 10 vjetë që nuk hajmë o biskota, kështu që nuk më shioj. Tek pjata e tretë nuk kam shumë për të thënë, sepse unë jam në mënyrë radikale kunder panës të guzhinës, e cila ka vetëm dhe vetëm një yndyrë të ngopër që nuk bën mirë. Kështu që do të thosha që ëmbëlsirat ti shikojmë me përbërës të tjerë, si që janë për shembull frutat. Si pas mendimi tim, Jonida u tregua një anvis e denjë, e përkushtuar dhe çdo gjë e bëri me merak. Le të shikojmë a do ta vlerësojnë vajzat tashmë me pik, me pik. Pjatën e parë Kristal, unë e vlerësoj me 8 pik. Pjatës së parë Kristal i jap 10 pik. Pjatën e dytë Antirush, unë e vlerësoj me 9 pik. Pjatës së dytë Antirush, unë jap 7 pik. Pjatën e tretë ndërtim, unë e vlerësoj, do t'i jepja më pak Jonida, por me qënë se kishe rezervuar lëngun e trëndafilit për mua, më bërë qefin edhe po t'i jap 7 pik për ndërtim. Pjatës së tretë ndërtimi, unë jap 6 pik dhe Jonida mos na bëj fytyrën ashtu. Me keqardhje duhet të them që iku dhe një javë me këto tre vajza të cilat na bën të kalonim shumë shumë mirë, ide plot na dhanë për gatimin. Tashmë do të shihemi të dielën e ardhshme me Fatmën, ku do të jetë edhe finalja. Unë ju uroj një javë plot shëndet dhe plot suksese. Miropafshim.